Kaçka personte, natën e mirë, shihemi të mërkullën. O, dëmë, dëmë, mirë, palash me ha programin, fillë natën e mirë. Ma ka lajtë gjyrë, natën e mirë, se mirë mra, mirë, se erdhë, pra që për njësë për fillimit. Shkojmë prej fundit. Shkojmë prej fillimit, ditë e hone, java e pare mujtë, mars, pranvera ka ardhë, por no. Është dita a por e kësa javës re. Shtë vërtit. Është java a por e kësa javës re. Mujtë mars. Mujtë. Në rrugët ora, vjen pranvera, e kam ditë lindjen. Që që? Jënë do, po, jënë do, jënë do, më është i kalëcën vejta. Që të asë niva. Shkojmë që ka ndodhë në dhe dhe sotme. E parlejmën e rëzimin e qeverisë. Kusë veseli? Veseli? A. Kadria. Cili kadri? Qaj që është veseli kadria. Qaj që... Qaj që e ka vënu toksen, që përthë të unë e ka vënu toksen. Kusë ka vënu toksen, bre? Kadria. Shkru kadria? Shefi e në verhojgjit. E pëse, s'pe hek, protosh? Mëse ka vënu? Su në hek se e ka vënu me lëpak të fuar. A, që kjo është me... që kanë thonë të njerë një lirë me hi e i cilë me dalë. A ki po kush këshin për shemë në për koncertë të shenë hymja është pa pare. Po, a ku dish? Ku dollish është me pare. Ta fut këmpia i. Kërrrr. Dhe më thonë, veselje ka thonë rëzime qeveris. Po, ka thonë të gjitha qeverit mund të hecin e bon stili jo. Jo, dhe më thonë, mos jitë nuk hecë. Kush? Bon stili. Jo, nuk hecë aty për re. Ate që të shenë primorin bon stili me veti, po. Po këta atëherë të shenë kalëzishin këta të frizoj, zdi gjovla, një frizoj pëzheronit e më kalëzike. Që shi tha ma dhe u bo bon stili, zdi gjo tha që atë dit tha që u shliru për në ato, s'ta veqinarë tha plët kjerët Amerikanëve, mo, në bëshin, sojev, sojev, në qanej, qanej, dhe me, sojev, qanej, tha veqinarë, tha bagirat e nisën me qërë, tha 27 katë, poshtë të qërë, e ka shorroj, tha. Po e shqiptarë, tha del, mas bëva ki hin bon stil, e del Mitrovic, tha dikësi, konspiracion e shkumare, ose këtë njerë për golesht, tha ishin, hin avioni në golesht, e del ati dikun, Beograd dikun. Është Soma atje. Kush? Soma. Rota Somës. Po, rota në gjeko. Rota Somës del. Po. E, ta është qeveria që përzohet të më thonë. Visë pi marrë nga që ta. Që është apë thotë? Sot Mitrovic. Zdo qeveri thotë që rëzikon e aportet me Shëban dhe bazën e bonstilit mund të bje. Bravo, bje. Po ta është pi marrë vesh. Kënej për thotë qeverit mund të jecin, a kënej thotë mund të rëzohen. Aja që hecë të rëzohet, mund të bje, prap mund të qohen. Tem lik vynë. Kjo qeveri duhet tem lik. Të veta pa emisionit a disha tem lik jo. Po të në emision, qka tem lik? Jo Havruz. A disha Havruzi? Jo. Jo. O Turak. U Turak po. Qka është Turak? U Turak, a i fmire, a është ai? Po, qka? Qka bënë? Një rojen që bënë. Jo, a i që hecë. Ishtë i komë të mija dhe hecë me rota. U Turak i qaj? Ajo rreth, po? Rreth. Po, rreth. Rreth në i thojmë kësaj. Kuj? Kur bi i në dy gujt që i të ta ma kështu. Po, po dhe, unozë, po rrethin, burë me të të dykush, okejte? Dikush e fejen me shkel, dikush e fejen në ngojë. A ka qeveria kësi që është e fejume? Qeveria jo? Nuk e di. Nuk ka rretha, perfekt. Ani, a po bjen, as po bjen tash? Tash, dhe më thonë, po e parlejme në rëzimin e qeverisë. Kadri Veseli, me këtë i ka që selom, Ramush Haradina e qërë dhe me këshë me bon stëllë me sluj më Amerikë. Ramush, o po gjithë gjo? Këti s'ju ka përgjish, po shkusët që është Fatriki, o shkusët te Lëtve Aziri. A përdi Lëtve Aziri që përdo të janë isi mu përla ma Lil Matoshen. Luta i PDK-s, që do e leo këtë është? Jo, i LDK-s, o shërtun të për të luta. Ke luta, është. është luta. Me sungus, me luta se ta fut. Ja, ja më muzën heq, a ma luta është luta. Nuk e ka për të rimni, po ka për tut. Që është apo thotë? Haziri kërkoj rëzimin e Radina, ndërsa sot e pret në Gjilan edhe thotë se ka mirë kuptim për qëndrimet e ti. Dhe taksës. A mërë vesh në i santi, urno s'pigo ma. Unë e në politikë, lidi nuk kam luta, sa thëtë i qajtë falla ati se këta thëtë ujtë nalët për dhe kajas nalët, sa thëtë keqë taksa, sa thëtë mirë taksa e admiroj qëndrimin e kryministrit, do më thonë luta është një farë lute që kush që i bjenë vijë nuk ka. Lutë! Mëse lutë fort. Mëse lutë, po. I pari i qeveri sa mu shahadina dhe në kryetari LDK-s, e kryetari komunës Gjilanit, dhe më thonë, Lutfi Aziri, sot prej anamurave s'folin për idejnë për shkëmbim territorave edhe taksen për produktet serbe bosnjake, duke e bërë të ditur sot një i tjetrit se qëndrimet e tyre vazhdojnë të qëndrojnë të kondër ta. Mishë pak e për më kryuat. A për ide, a për mërë vesh? Po. Po, në rrim, hojmë, pijim, ketë, përzine, bujmë, po, na qëndrimet i kemë të këndër. Që kjo apëriti? Rrim, hojmë, pijim,
dalin, shëtitin, takohen, në fund thonë, ja, keq e ki ose mirë e ki. Apo mbrojnë kur takohen me pi çaj, mas dogë thonë që u dash me thonë për shkak të elektoratit, për konsum të brendshëm partijak. O, Ramush, edhe Luta ka lyp rrezimin tënd. E ka lyp, kur të rrezohesh, kur të rrezohesh, a kam duket që më ka thënë që ku të rrezohesh, Ramush, në rrezofsh në herë. Nuk rrezohet. Tu ro, ha? Nuk rrezohet. Vjet që ta shohësh ku të rrezohet piçëris. Po, po, po. Tu ro, tu thonë. A u knaqët? Luta, i dojnë për lidhe luta, da, di këta krejt, luta. Veseni e këta që për lipin, e. Për mi, ani, mirë. Vi që një që krejt kundera mushit e zdi shoka do më bo. Një vend i liri punës. Si? Prej sotit. Ko? Qështu? Ko? Post. Në post? Po, bërd. Post ka vendet punës gjatë, veç a ki fmi. Ja, një është në bërd i liri prej sotit. Në bërd? Po, o, unë, o ti përshkojmë. Ku ku për ne. A dish ka dëmë thonë një vend i lirë i punës e në bërë të PTK-s? Ka dëmë thonë? Dëmë thonë edhe 5 vendet punës në PTK-n. Bravo! Jep dërhet që për thëtë Osman e Jupi që punësoj 4.000 të vetë Telekom. Bravo, Osman. Kjo është për të vlerësu, për të admiru. Kjo është një hap i kudzimshëm, një hap i qytetrum. I vogël për njerëzimin, për i madhë për Asmonin. Për botën, i madhë për botën. Kjo do më thonë është hapit që Osmani ka vendosë më ndër hejtë për shkak të mundësimit të 4 anë të fëmijëve të ti në Postën dhe Telekomin e... Ska thonë për fëmijë, ka thonë në punën e konkurë që shduhet, ka qenë për gjithësi e lartë, për i leqëtët, më ushtru funksionet, ati ku ka konë të ushtru, a? Në tash nuk e linkë, ta, i rogë, që ka një rogë, ma nga një shpeko i ki 5, të Në kukull, në A ti qka u ma forta? Ajde. Që ta është të Osmani, unë u bona sakrificë bona për postën. Po pra, po pra. Ata 4 jenë në punë. Ja dojnë ka 20% fëmija. Po plus, këtë postës i dojnë, a ki edhe nej fëmi të ashtë i në punë, masit ti vetë për denë. Po pra. Që do a ki pinesh? Ti pësë më masmoni kesh, ku thush, shkon shpit thu, me dignitet e këmë ndër heqje, postët të bërë dhe një. Bani, pensa, petë që mosmoni kriza, që kjo është mosmoni krize në familje. Po, e ki pos një rrugë mongu, shtohet një, prak, i ki pos 5, i ki hek, i më 4, për të kaja një për shpije, rap, pra 5. Shteti, ligjur, funksionon, që këto, bravo. E Milem Zeka që ta, vo, shka tha Milem? Tha, Albulena Gjiu Vlovin, tha e ka shti kadre veselin, për të këndë 2010. Bravo i kohë, shumë mirë, që këtë keqe këtu? Në me kujo, krejt i kishin këta këtë kujosjesh, krejt kishin shti kunata, kishin shti hala, kishin shti teze. Moshne, ding, se mëra lapsin, moshne vlo, moshne, lapsin. Në sjetë që këmë e vëzit. Moja. Bravo, bravo. Që edhe vetë pa e shti një shtash nuk e lau. Vlora qëtoku, ambasadora ju në ma buka, ma njëra, ma lezeshme. Në kompët e bashkuara. Edhe ambasadore, edhe qike shpismirë, edhe beqaresh të natë mirët e Zotit. Ani, den kësmet, fatet nuk e... Takohet të të menirejun me të pasur në bot edhe thët fjallë të mdha për ta. Me të qelin? Po, që qeli është kryesori i Amazonit. A i qeli? Po, Jeff Bezos. A di shka ka, që ke? O, shumë qeli këtë qysha. Shka ka qeli në Brazerësit, gë? Kërë gjo, me qelë në Brazirësit nuk ka lidhe. Kërë ka qelë ma shumë. Po, vetë qelë, më thonë është. Ani, ani. Kërë takohen dë qelë, a cilë jo ma qelë? Kë qelë i parë që takohet. Jo. Ani? A që ka krytë matë. A që delë në dritë ma shumë. A, bravo. Qaj e ma qelë. Shka i ka thonë për Kosovën, Gjora? Gjora i ka thonë a për të kujtonë, a kuj ka thonë për kujtonë. Po, mas Trumpi ma atat vetë, me do gazeta, me do kështu, ja kanë morë mesajët, me do dashura, me do kësi, ja kanë qitë, i kanë bo shantajë. Shantajë, këtë ka më ndje, ka denoncu shantajë. Po, ka denoncu, ka thonë stutë, na ka prish familjen kretë, e ka prish po udapi, gruze kretë, po, thotë unë e sni, thotë se nuk ka mu kush me më shantajë. Bravo i govë qelit, qelat janë gjithmonin këtë gudzim shumë, qelë. Qel, birë qeli. Po jo, po këta di përshka e në qel. Përshka? Se këta më s'mo paskon qel ta këshin bolesh në të naumë. Bravo. Që që bujnë qerë. Po, qeli së në bolesh. Qeli së në bolesh. Së në bolesh. Qeli e bolesh. Ta s'la, lesh së në bolesh. Blurë, bravo, puno qështu me tako me gjina tje, për fazona denësisht që shakë e njës me na përpacu, po Haradin e vada ka shumë seriosisht me qëtokun. Fsheho qëndrimet e Kosovës në Amerikë. I kam shet. E ku i ka shtje do qëndrimet të tonë? Gji. Qysh bën gji? Si plaka që i kanë pëshef. A, të parë të vogre që i mojshën, bravo. Se mi pëshef në për... I gjojnë Amerikante, gjojnë, gjojnë. A, gjatë, në natona në kam pësu. Bo. Senat në dashmës me tup, në gji. Bravo, e ndeshën në gjyshët një farë duqë i pe gjinit,
prej gjinit salonit e det të dyrt, u ta shka me ngreja atë farë konopin, dhe dyrt ke i kurgjo. Një marrë. Po, ose do porë atë e këtë kuasi. A mojë, rrëshin. Po, ve gjyshe e me qatë shumë ujtë, që këtë janë iske këtu minë zirë, poshtë janë isha cikrime. Te kom, qatë poshtë e shkike. Si kofe ujtë, dikur pa të mendosë, do farë që kërë ka shënë gjithë shënë. Në shku të tyrë, për e shpije me në kamë. Bravo, bravo. Ka ka ndo me qëtërime? Gjyshe të sosë ditë kanë mi bo më automatë, kështu? Vëzë. Gjyshe me ditë pinjë me gjyshe. Se Shqebeove... Lura Shqitoku nuk e përfaqëson Kosovën, por e përfaqëson Hashim Thaçin atje. Nuk e përfaqëson Kosovën atje, ka pas tonë njërën e parë. Për me ta kujtu, qështë e ka këthi? Po, tashti. Kjo u qunë në atje për gjumit i kishë pas bo telefoni, e se me sa te... Unë e përfaqëson Kosovën, i jam krenare, që Shqebej ty si ambasadore, ku hini, ku dule, bamaneje, pas kleje... Dhe, asin e është dulë kërkon, vish njëherë login, në Facebook ka shkru, mas ne logout. Udallë. Edhe mas nej Ramushi pa kutot, jo tot, kjo tha ka punu mirë, për qartit Kosovës nga ka prezentu, super tha. Po tha është ta ashtë thotë që si ambasadore. Po kri ka që tha se lomet tona shka përmenojmë në, do i kishëm shepë. Visha ka fu lashini, ka shepë kjo. Jo, të më thonë, vërta pas ka poske. A kadris pi vje morën që atë lojmin e porë që kësi kadria tha, a pishini mërë tha morë e zotit të bom prallë tha, a pishini që më të rekun s'pëfoli. Këtë veseli? Po, tha s'pëfoli une. I të rekun është. Gjetë, kur s'ka folë kë? I të rekun. Bravo të kova la, sin shikë këta monë. Hitë qashtu, më shefë të rekë. Më stanin, më shefë i kajtë. Bravo, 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 bravo. Prezrana? Shkolla Erdoganit prezent, për tëtë. Marifet. Shkolla ndërkontore dhe Ma'arif. Ma'arif, do të thonë Ma'arif si Arifi. Prokuria themelore në prezent, më në fund të kanë botë madhe këtë punë, se drejtori kishë pas dashmi më shefa që së për botë ku gjutë, dhe me ka atë se punë fëmive. Pipin ka një tonë, së të dhe pepsele të gjithë këtë para e sopi. Që është ka ka bo vaki? Qa ka bo vaki? Një nëzans ka morë hopa. Hopa? Hopa jenë ka? Po, ka magra. Shka është? Ky nuk është... Hapi madhë për njerëzimin. Ja, nuk hapë ky. Ky është të gjyshti... Mshelt është. Hapë, jo hapë, po mshelt. Mshelt, po, amo... Pilullë, pilullë. Nuk umër pilullë? Dishka? Jo, vla, ky është të gjyshti... Qështë me thonë, si një farloj qështu, e mërë në akot dështi mjollë. Po, vla, që fëmija të shqit për dhe qëtu? Që kjo pidika, unë së pëndi shka, unë vishë ledzova që ka me pinë, thotë, si këta... Si kur shkojshim në për hotela një Jugoslavi... Do mjelë të mëngjesit e qitë qëna? Qaj, vlo, e qëtë ka mëmi... Si shampon? Aja dhe maratorë, vlo... E rrushim, ka 6 mujë që ato në shpite me kështë mjelë kjoj... Aaa, mjelë, shaka ndohë, ha, shaka ndohë, këllë zëf? Ta shita hopat, ka magra, për ti pëthu si jenë hopa, jenë dishka tjetë, e? Qështu pëthët kjo informacioni duke Pako me substanca stimuluse seksualit lojt kamaga. Qështë? Po, molekula sildenafil, se marrë vesh është. Në më tonë si vjaga, është t'ingjashem si vjaga. Për mërë është kurët. Dëqyrë si dy atome. Okej. E tash, që si vjaga, mija ka marrë ka prunë shkollë, më shqitë. Po, vla, e këtë një më shqitë ka jero. Ka një jero ju të shqitë. Në humbje. Një 10 vetëve. Edhe ka thunë, pini se bëjmë maknenë. Ta qënë me amën kjo. I pas ka mashtru. Ta rrit me amën kjo. Ta qënë anën e keqë kjo. Ta qënë inteligencen. Gabimisht ta qënë inteligencen. Gjus pse, gabimisht. Do të të dojë bëti me amën, se pinë. Këtë qështë ta ki, që ato të rrit. Nuk merë me amën e tjetë, nuk ka thonë të ndrën me amën. As ta thënë me amën. Ah, okej. Ka thonë ta rrit me amën inteligencen. Ja pas rrit rras me amën. E, kërë kanë morë vesh doktart, mas e kanë thonë, hajtë se pilojmë këta drejturat, kanë thonë, hajtë se pilojmë këtë puna në i tek nej, se kanë shqe. Drejturim, mes të kesh pi vetë, s'kërdi që nuk kërdi që ka unë kja fërpunën. Ja, se ka pi. Pi vetë, a, për e s'të Në zonëta ka shumë aty nuk e dini e që ka në zonëta dhe përgjepa. Qysh? Kalëgjojnë me në zonëta jo me më shef, jo me lunë, hajtë se fmija, fmija, fmija. Po thua? Së qështu e njës njerë. Njerë i shetë ka njerë, dikur ka 50 cent, dikur i falë. U kësha s'ka ditë. E që të bëbën e vetë në humbja e ashtu. U kësha s'ka ditë. E, që ki lajmi ma e mirë për neve. Nuk është mirë me humbë. Që ki lajmi ma e mirë për neve. Kalohën sërbiz, a lëkojim, shkojim, këna mësu. A pishet që pare së tash që shtohu. Këna petu shumë.
Ashti, do të me hupak. Të ishita ta hupat lirë, i kena hupat të parë. Një pëllëti. Kjo është humbja. Rëndi mërë produktet, rëndi një cipsinë, rëndi pismimet. Fondet e IPAS të bashkimit evropian ngusht 2018 sot janë për 43.4 milion më pak se sa që ngon alokime buxhetore për para. E pse ndosë kjo për shembull? Ku i ka fajë Kosova këtu? I humb. Kosova se ka humb, nuk e ka marrë, se ka pas kurto. Se ka marrë vëlla. Po dhe me këqyre, ti tash, që tash, ndion këqyret kjo. Po. Vish ta kalzej herë. Ne haun kalzej pati. Sot janë rishiku për gjitha vendet e Ballkanit të ngushtë 2018, si pasoj Kosova i ka humb 43 milion. Qysh? Thot Europi 645 milion, veron 602 milion që kena mi marrë. Ani, s'ka lidhje. Dhe me thonë për 43 milion ma pak. Po nënën tjetër bugjeti BE-s për Serbinë u rrit 31 milion, për Malzi u rrit dikur rrëth 7-8 milion, dhe me thonë qatë opore në shku në Malzi edhe në Serbi. Që i bje është? Serbia e pas ka vetu 14 milion. Po. Një mujtë taksa jonë, që të opore në prapë Serbia. Kërk Serbia! Sa do një jepë një taksën, s'kena një arhje! A më një jepë një arhje, s'kena me hje. Që kjo me taksis në do njeve. Me taks. Ja, na doni taks, jo. Taksirat. Po dhe taksirat. Taksirat. Kesh kena pun me taksirat. Po. Me taksi kena pun kesh, gjithë taksi. Taksirat, i pina uni. Po. Do më nështë një farë. Taksa, so ka na do. Për para, kur dushim me shku atje, me bo lutje me hinë punë, duke taksen, pa taksa administrative. Duhin pazar taksen, në farë, duhin. Sbat. Taksirat. Sna ka mjetë, vishë ajo pria e greqisë që është me taksa. Shqiptarët e fitojnë Tuzin. Oh, Tuzi! Bravo. Oh, Tuzi! Oh, Tuzi! A disha shkon me qitë qit lajmë. Ma në fond, u shpal, këthe honi po, jenë këthy, po, kanë votu, po, diaspora, po, bravo, e Tuzi, e Amerikës, këtë Malësia, jenartë, bravo, kanë votu, e kanë fitu, i kanë mujtë edhe Bosnjak, edhe Malazest, edhe DPS-in e Gjukanovicit edhe kanë fitu. Bravo. Për herë parë, mas 62 a 65 vjetëve, e kanë fitu Tuzin me odhesh shqiptarët. Që kjo është kanë të monë konë nga thretë për zeni, moj Shkoda, për shkojmë Tuzin të shka, po që kjo që të vërzinë se kini. Që të vërzinë? Që të një. Hajde. Kja i ka se e zhukë i malë. Shqiptar lim nuk bash. Çemba. Bravo, bravo. Bravo Bukurosh, bravo Bukurosh, bravo Bukurosh, bravo Bukurosh. Sipas gazetës Vjesti, koalicioni shqiptar Malësia na bashkon. Sa bukur e kanë gjetë. Malësia na bashkon. Ka fitu 50% votave. Nuk mund, Alas është vendi po, po vetëm me skuqje. Me pa bën ni propozim ona të sonte këtu pe pikës. A ka mundësi për shembull me dhon vëlla Deçonin e me Mortuzin? Mos i fitojmë sa është. Me bo një farë kërëgjimit letë. Kërëgjimit bo, tash mos i kërë këto, me morë, po tash qo Tuzi si Lugina për shemë, të du më bashku. Po dhe me lomë, me bo një kërëgjim lomë, me morë Tuzin, se Tuzi ku një joni, me lomë dhe qka. A ti, veç pësa e mu në Shqipëqani, për thunë një gëmë? Ja, veç si fitu më Tuzi. A që është nga? Dhe sa këtë burdush? A që është nga? Nga dhe nga? Shpja jep si që e vende. Po ja lo, këtë klinën në morë. Ja, Allah në njëve, ta ja, bre. Nuk kemi, i kemi në punë nga shpija, që vëllatë kemi linë, se nuk në në morë në morë në shkëmijë. Lej, hermes në morë në ma shumë mira. Nuk kam nevoj në me morë rrisë to, ka Serbinë, sa së Kosovë, sa së kukurë. Na kem nevoj shqiptarët me lindë, ma shumë. Që vëllatë kemi linë, se qëto kolegës. Me qëtë dashni, ma shumë. Bravo. Me bo fmi, ma shumë. Bravo. Që ata fmi ku tritin mu bo shqiptarë të vërtet. Aha. Edhe njës mas njës nuk kem nevoj, sepse që për shansin në Macedoni, kryetari parlamentit është shqiptarë. Bravo. E, në Turqi u bo me pionë shqiptarë. Po me, ka të kryetarë të kuvendeve shqiptarë janë. Në bot, bravo. A i Turqis, i Macedonis, bravo. I Shqipnis, kjo i Kosovës, po. Ha, po, edhe kjo i Kosovës. Po, qysh, qysh jo. Kujna me medalit e arda. Nga, se. Ves me linda kelmendit që fiton gjitho herë e ardë. Në gotash. Ha. Me pas me gjithë ka i kukëllë qëto. Po, Belinat. Belin. Kena me plukë, kena me plukë, kena me plukë të kësit që këti. Ama na pibim plastikës. Vohja, ama. Po. Shtu që këse. Shko të rritë. A ki po, si këta emisionet e Shqipnisë që i kanë. Kur s'kanë shka me buj shtinë që ato fermat e buka ma. Shka lidi, ani që këtë me kësit. E tash, do shqiptarë di kur kanë po këtë emisionin tonë. Na nuk bojmë këtu as gazetaria, hullim të shasë këtë gjokë. Kjo emision, no, veç folim, keshim, ja rrasim pali dhe sot mujmë spontan. Ska të bojmë as një emision tjetër, se do shqiptarë këshin shkru atë
Kopje adopt e fix for us, për më shumë. Kopje adopt e po. Ja, nësë përmërësit me ta, janë qysh, nësë përmërësit me ta. Ata e në supermision, së është gazetariu lëptuza, mas në ata i qëmën shumë ta që... Presidente, i e medalje, qëmën në vëti, neve në ka thirë Ilir Meta, me në thonë, pësë me të më shku, studentët të më shku, mja po i zhidhje. Të ka po presidenti jonë i respektuar. Inshallah s'na jep neve kurrë. Presidenti i Republikës së Kosovës Hashim Thaçi nderoi me medalje prezidenciale të meritave emisionin investigativ fix fare. Ato dy velina tona është aty. Mi pas na ka i velin që ashtu na si kishim lënë kom, ju kishim shu karriken. Që, si ka. Na kësej. Na, po, na kishim kësej. Kishim të deshpa, s'ka lidi, është vizit 2019. Lejohen të zhveshit edhe moshkullore, jo veçkamnore. E ka pëjt me thotë që në takim autorin edhe dy moderator të emisionit Fix Fore edhe bravo. Gjatë ti takimi ka dhonë vlerësim të ti për ndimin e emisionit Fix Fore në luftën kundër korrupsionit dhe zgjidhjen e shumë problemeve për shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës. Bravo, bravo. Bravo. Me dojshit me shnet. E gzofshi, e qkifshi. Edhe... Qudijat e motit. Pranvera. Në nërë pranvera në mënyrë pranverore o verore. Dhe lodhë po hëmë nga dimri, fillojmë plajin në Vlorë. Plajin bukur i Vlorës, tashti... Vesh ka njës njësht me imu la, që? O dje fillin imu la në Vlorë. Sa gratë kemë Vlorë, la? Nuk di gjo, veç, ku ka ma lezet, na du me pritë edhe ja tre mujë që shtu përmishti. Trupin nëjë. Jo, mujna mos me prejtë, po mujna mula vesh në banjo. Në blonë këtë ko, vesh në banjo, tona dhe për shtëpi, mujna mula. Me këtë, ose në ujtë të tërshive, përmëna që u malë në... Rasoj është me mire, për që të fazë është ta këtë gjendë, se me ujtë lakënën. Ja, dhe që është rasoj më do këtë si në detin në lqe. Pse? Këto të specave, po. I trupull pak. Po, këto të specave më doken masin në Shqipni. Pak pa të këfilta. Po, ma ndryshe. Në Shqipnia ne i ka jugu, se krina ka durë si ki prapër asaj. Shkoj me një video... Ne ka durë si e si muhon uj me biberdzi, jo me kërë. Në atë të mëllëm, do e grëjnë kështë ngërë. Si aj që dja, aj. Papa, aj nga pas të upësin. Fmi të sotit, për thëtë, ma në fond, ka fmi që nuk lujnë me telefonin, nga një mirë. Për një ma fmi që në për i shkajt, për pare në dukë nonat me thirë, ha, hajdi bërë këthej në shpje. A mo këtë njerë. Ta shpithojnë, dini për lunin, gjalli pak se këti mbone për telefona dhe për video loja. Të shku të dojtë me telefon. Para me nosh farmekullije, ka thmi shpetim, ndit sotit që nuk lunë me telefon. Nuk ka shantë. Lunë, qysh? Ka shantë, va, qysh. Ka në vidon që fmija nuk lunë me telefon. Ma në fund delin fmi që nuk lunë me telefon. Me shkallun këtë. Që e me shkallun? Qite? Au! Au, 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 au. Të ndëruar publik. Fmija i sotit që kjo fmi, që? Kjo leqin ljunë me gjarpen. Po kjo t'i shku në Kosovë, kjo që shkesh lujt ma ashim gishtin, kjo kjesht cel... Ngisht e kjesht cel hashim. Kjo është gjarpen. Do më thonë kjo është në gjarpen i ma. Jo, gjarpen i nuk ojma, dhe fmija i vogër. E hekim këtë vit, jo... Një i vdeku po dhe të rinë gjallë, ta këni në kërë që t'i dekni. Qovi dekun, ham jeshtë pjeku, dhe gjim të nere. I dekni. Të ishim këtu të na, jo pishnosha, jo s'pishnosh këj magjistar, jo është... Jo, ma të pashoj. Dushi, jo është... Ka dhe në Amerikë si seme. Në këtë botën ka iluzionista i qojnë ta. Bohën, këshë, hajde se u dekë që kjoj, kjoj pikëna në aty edhe pinjall. Që që shuat lukati në Amerikë? E pas ka qo. Ola basë! Ha, ma këqyre, këtë këtë qojnë, vetë. Ma në më dojnë për thirë. Që këtë njallët këj dekë një lekë, këta që përbojnë interesantë. Po këtë i këshur tesh atë i erde me këtë. Këtë i zeshtë këj dekë. Tesh atë reja. Këm rriva onë. Që se më rrinë. A i rranë gjenet atë i jamë. U, në gjohë se më këtë kokët. Që këtë të zja vetë pekonë. Jo, këse i kish pas bërë, se kish pala bëshën e të shumë. Që bëshë lija. Njerës, ka që ke për sonë të palimdej që në këni për cilë natën e mirë, kjo ke pika me mund e shpëtimi. Bëjt e shmija jeme, aje gjallë. Aje gjallë! Bëjt e shmija jeme, aje gjallë! Aje gjallë!